Zyrtarët dhe leksuesit e bibliotekës publike të qytetit në Ferizaj në hall nga era e keqe. Ky institucion, objekti të cilit ndodhet midis qytetit, po shfrytëzohet edhe si WC publike. Drejtues të bibliotekës u ankuan se si po punojnë në këto temperatura pa pasur mundësi me i hap dritaret për shkak të erës e keqe që qytetarët e pandërgjeshëm krye nevojat fiziologike për rreth këti institucione. Po, ne si bibliotekë që një kod gjatë është duke në shqesuar një fakt shumë i hidhur, mu më vjen kesh që duhet i cekë këto elemente negative që janë duke ndodhur para bibliotekës. Biblioteka është një institucion që mësë paku e meriton tjetë në një rreth ku ke shpërdorën hapsirat e bibliotekës. Ne që një kod gjatë jemi ballafaquar me hapsirën mbrapa bibliotekës, ku nga qytetarët pan të gjetshëm, është frizuar dhe si tualet dhe kanë kryer nevojat fiziologjike, që kemi pas shumë vështirë t'i hapim dritaret dhe që të ajroset biblioteka me një ajrë të pastër. Mirë po tani me projektin që është duke ndodhur mbrapa bibliotekës, gjitha ta njerëz që kanë qëndruar mbrapa bibliotekës tani kanë kaluar para bibliotekës. Dhe është duke na shqetësuar fakti që në këto hapsirat bibliotekës po ndodhin edhe gjëra të tjera negative. Kjo gjendje po i prekupon më së shumti punëtorët e bibliotekës. Fahrije Jashari, e cila ka zyrën në përdhes të bibliotekës, tregon se me çfarë ballafaqohet gjatë një dite pune. Unë punoj të sektori për fëmi, do me thonë që unë e asë një hes mundë me qilë dritarën, shko ku i njezve pas u silën shumë kërë, vjen e reke që pa pasërti nuk i di se shka o bon këtu në shrikullë në stëne. Tu nuk di që të themë se në shikullë në stene vinë e bojnë nevojen, silën shumë keq nga dritarët, rrëdhë bibliotekës. Përveç problemit të erës e keqe, pran këti institucionit që shpëndan dije, kulturë dhe arsim, u tha se ndodhin edhe shumë dukurit të tjera negative. Drejtues të bibliotekës Adik Tafarshiku kam bërthirje të kurganet e rendit që të bëjnë një punë më të shtuar rreth kësaj hapsire që ndodhet në qendër të qytetit.